Në bot, ekziston një lloj-lloj shmëri mahnitse e djathrave dhe të gjitha llojet dallojnë nga njëra tjetra varësisht nga rajoni ku prodhohen, nga periudha kohore, origjina e qumshtit, metodat e përpunimit, si dhe mënyra e ruajtjes. Mjeshtria e përpunimit të djathit në shumë vende mbrohet me fanatizëm nga fermerët dhe shteti. E pikërisht për këtë fakt, disa lloje të djathrave njihen për shkak të vendit ku prodhohen, si parmezani Reggianos, që vije vetëm nga rajonet e Parmës dhe Reggio Emilias në Itali, qedar nga fshati me të njëjtin emër në Angli, apo grujere nga rajoni Grujere në Zvicër. Në Kosovë, prodhohen disa lloje të djathrave dhe më i famshmi mbetet djathi i Sharrit. Rajoni Bjeshkëve të Sharrit ka traditë shekullore të përgatitjes së këtij djathi autentik dhe ky lloj i djathit mbetet ndër zgjidhjet e preferuara të kosovarëve. Ekoferma Rakita është prodhues i vogël i djathit të Sharrit. Produktet e tyre i ofrojnë kryesisht në restorane të ndryshme dhe një pjesë të vogël të prodhimit e ndajnë për nevoja familjare. Kjo ekoferm punson gra nga e rajoni dhe kontribon në ekonominë lokale përmes kontraktimit të fermerëve nga të cilët e blejnë qumshtin e freskët. Për të diversifikuar ofertën në produkte të tjera nga qumshti, grat e angazhuara në Ekoferm morën përvojë zvicrane nga eksperti i prodhimit të djathit Carlos Marva. Eksperti zvicran me përvojë në 55 vende të botës për prodhim të djathit dhe produkteve të tjera të qumshtit, trajnoi punëtorët e Ekofermës Rakita për prodhim të disa produkteve të reja. Sipas ekspertit Marva, rajoni Bjeshkëve të Sharrit dhe Ekoferma Rakita është ideale për prodhim djathi për shkak të natyrës dhe afërsisë me fermerët të cilët e ofrojnë qumshtin e freskët. We have a big potential here because we are in on countryside. We have fresh milk. The most important to make a good quality of cheese is fresh good milk. And so we can call we are eco. We are in an eco farm and we are bio because the cows eat only the grass. Grat e angazhuara nga Ekoferma Rakita e vlerësuan njerëzakonisht shumë ekspertizën e ofruar nga eksperti zvicran. We introduced about 5-6 different cheese, whatever they like, because the people here, they have their own ideas. They know what they like to do, and I'm trying to share what I know with them. And the kind of cheese is a cheddar cheese, it's a Gouda cheese, that means a Holland cheese, and other milk products. Kërkesë kryesore e Ekofermës ishte zgjerimi recetave për lloje të ndryshme të djathrave, por edhe metodat e stazhonimit dhe zgjatjes së jetëgjatësisë së djathrave. Jena shumë të lumtur atash, edhe është një plus për neve, normal që tash mundemi me qit edhe në tre këto produkte, janë produkte shumë të mira. Dhe normal temperatura u kanë shumë diçka që në kanë imu. Shmi bo pak ma let, pak ma normal pasterizimi që shbat edhe ma mirë, që shkena mujtë me ndryshu djathat një do shi ma të mira. Eksperti Carlos Marva u angazhua për të trajnuar punëtorët e ekofermës Rakita për mes programit SEC që implementuat nga Swiss Contact në Kosovë. Programi SEC ndërlidhe ekspertizën zvistrane me ndërmarjet e vogla dhe të mesme në Kosovë. Ekspertët e SEC në mënyrë fundetare ofrojnë shkatësitë e tyre teknike për të mbështetur kompaninë që synojnë rritjen dhe zgjerimin e produkteve të ofruara. Kompanitë kosovare përmes programit SEC kanë përfituar duke përmirësuar cilësinë e produkteve, menaxhim më eficient të punës, për të përmirësuar kushtet e punës dhe për të krijuar vende të reja të punës.